Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. A jeni mirë? Mirë, faleminderit. Shkues të ndërum, siç e paralajmërova, këtu e kemi Esat Vallën, është piktor, kemi sjell këtu për shkak të ekspozitës që do të mbahet nesër, apo? Po, nesër, në orën 7. Në Galerinë e Arteve të Kosovës. Kosovës. Ekspozita e ka emrin retrospektiv? E ka retrospektive për shkak se përfshin një periudhë afërsisht 50 vjeçare. Do thënë prej vitit 1964 deri më sot. Mirë, do të thonë ju sa punime do të do të thonë ekspozoni këtu? Profesorisht do të ekspozoj 55 punime. Këtë përgjedhje kanë bërë kuratori dhe drejtori i galerisë. Kuratori Zeni Ballazhi. Zeni Ballazhi edhe drejtori Erzeni. Erzeni Shkololi, të dytë më thënë se kanë bërë një përgjedhje mjaft të mirë dhe duhur për këtë periudhë. Do thonë ata të pas kanë ndihmuar me përgjedhjen se është shumë vështirë, do të thonë më vendos pak më larg edhe me zgjedh. Është shumë thjesht se çka më zgjedh për veprimtarisë jetësore, se gjitha janë si fëmijë në familje. Ashtu është. Atë dasha pikërisht dasha ta them se çdo vepër është e lidhur për autorin si fëmiu, dhe kështu që ata me një sy tjetër si palë tretë e kanë bënë një përgjedhje mjaft e duhur, kështu pa kërë farandimsonie, por me një shije shumë të mirë artistike. Mirë, a është, sa ka qenë e vështirë, dhe më thonë, 50 vite më marë me pikturë, të e ditë që ndoshtë adhe nuk ka pas kohë dhe të vështirë atë pikturës, si të mështë, shumë kohë të si artë, si fushë? Me të vërtet, është të vështirë, edhe është raskerante, ose vitimizuse, me qenë të një piktorë në këtë vend vogël, kështot vogël, ku ka trekt vogël, është një punë mjaftë madhe, edhe një sakrifikisë që se cekam a parë, duesh të ndash mjetë nga të ardhët të uja personale për të pasënu studien tonë atë lenë dhe materialin e duar të cili përdoret për pikturë. Po, edhe tash, dhe më thonë, momentalisht, ku qëndron piktura sot, dhe më thonë, ka qenë, nështë ta e vështirë tërkohën të mirët njeri me pikturë, dhe më thonë, po sot da është edhe ma me qita këto mediume të reja, teknologjia e tjera është edhe, është letë. Për sot është ma letë për gjërat të reja që kanë mundësi të hapë një diafazon ma të gjerë sa i përket internetit, të shofin ma shumë dhe të mjelin ma shumë. Në krasin më të kohën e kaluar. Mirë përsa për këtë kushteve, ata kanë nështë pak samat e mira, por njejtë që ndrojnë situata financiare që ndrojnë në njejtë. Prap është problem për të shqitër, prap është problem për e gjestu, pak ka piktor të cilët jenë të pavarën. Po të thonë pavarën, jenë ata që nuk punën e laskon, por jetojnë për pikturës. Për pikturës, po. Mund të përme dhe Agren Mullisi një, edhe tjerë që si di, që s'ka mujtë me gjithë punë, egzistojnë për pikturës. Dëmë thonë, tashë qështë që në, dëmë thonë, a keni mendu, dëmë thonë, më marë dhe me, se kemi pas shumë pikturë, dëmë thonë, që ka ndalë edhe në instalacione, ose në kombinim të arteve, po. Të arteve, ose të teknikave. Shqeqani, une, dersa këmë qenë Beograd, viteve 60-ta dhe 70-ta, fillim që 70-ta, atëherë ishte e kohë kur kalon të e fazë, performansa, instalacioni, artit konceptuale, që që aja ishte një trend, një frim, e cila kalej shumë shpejt, por të ne gjerët vinë gjithmonë bavonë. Edhe sot, piktorët tanë jenë ka për te për atë trend, të cili mund të kalen të cukur era. Aja është një trend që duket njërë edhe dikur zukët farëgjë. Aja është një instalacion, që ku të qesmin të ullë një gjarë, në ajrë edhe të humë. Po, ka njerë, dhe më thonë, kom dëgju dhe fjallë që dojnë atë në ka munges të, më thonë, aftësit të vizatimit, dhe më thonë, delit ma shumë në artë konceptuale. Ashtë të vërtet. Me zishtë që jashtë shumë kryuës që janë të afirmuar, edhe që kanë një reputacion të madhë, ata nga monotonia pikturës miren me artë konceptuale, mirë po kur ata miren, por e japin vepër shumë të mire qëla kështë me dominu edhe me mbet me një pesh. Jo, së kështë sot ne që përvojmë gjithë shka edhe ajo s'ka kërfra peshe edhe nuk janë kërfra gjurme. Mirë, dëmë thënë, nesër hapet në sa ora hapet ekspozita? Nesër hapet në ora
19. Në orën, domethënë 19, 7 nga Galerinë e Arteve të Kosovës, domethënë afër Bibliotekës Kombëtare aty. Kombëtare, po aty. Edhe çfarë teknike janë të punuame, domethënë punimet këtu? Aty kryesisht janë të punuane në pelhur, teknika vaj, edhe disa janë prej tyre akrilik. Edhe një pjesë e madhe është vizatime. Vizatime, teknika të ndryshme, flomaster, tush. Pas ka, domethënë 50 vjet, domethënë gjysmë shekulli, domethënë retrospektiv gjysmë shekullore i vjen në një mënyrë sa të vogël në Galerinë e Arteve në Kosovë. Ftoj që ta ndiqni sa do të jetë e hapur ekspozita. Do të jetë e hapur një muaj ditë. Një muaj ditë, domethënë një muaj ditë ka mundësi, domethënë mu përcjell. Edhe një pyetje, domethënë iniciative ku i ka qenë kjo, domethënë mu mbajt, e kam ftuar nga Galeria. Kjo ka qenë iniciative imja për shkak se mu përputhet një herë të përputhet 7 vjetori i lindjes edhe 50 vjetori i kemtrajisë. Mirë, po unë këtë... Do të më gjeni që me 20 vjetë ja keni fillu, do më thonë, po, krimtarinë. Ashtu është, nga shkolla mesme, një është një përnim bitët gjatë, 1964, edhe dhe sa 2013. Po. Kjo ka që iniciativë përshka këti vjetorit, mirë, po Galeria nuk përstërin kremtet ose prevetore, por ashtu një vetë për para këmë bo, kështë që kjo e prek edhe pak vitin 2014, i cili jetë pikë kresh me linën ti me 44 tamën 7 vjetori. Tamën ndërim të moteve. Po, ndërim të moteve. Ju falënderit shumë që ishit me ne. Këtu keshim Musafir Asad Vallën, piktor, e cili hapa ekspozitën, do më thonë, retrospektiv për gjysëm shekulli pune, nesër në Galerinë e Arteve, Arteve hapet në orën 7, edhe zgjat do të thonë një muaj mund ta vizitoni, ka gjithashtu shumë punime në teknika të ndryshme. Faleminderit edhe mirë se ishit me ne. Faleminderit, do ta vizitoni e na tash vazhdojmë me gazetat tona të përditshme.